Kështu po këtë video. Po njohin që kur ishin në Paris? E njohin që kur ishin në Paris? No, kur ishin këtu. Kur erdhe këtu? Po. Kur po merreshe me gjyshen? Po, po, po. Ah, interesante. Tiranë, Tiranë është? No. S'është nga Tirana? It's secret, secret. Është secret. Është secret tani regjia, mos u merrni ju me. Nga e ka origjinë. Okej, okay, mirë, shumë mirë. Ndalemi te video. E lëm këtë sekretin. Dekord. Tek video, po thoshte Greta, kur... Videot e TikToku, cilat je bërë virale, theqë të shkuajnë njerëzit, komentojnë, bërë virale, atë rego pak për suksesin e videove, nga të njësi si ide. I was not waiting for that. It's a big surprise because... Nuk po e priste këtë lloj suksesi, ju ishte diçka që i ka ardhur... Surprise. Surprise, po. Unë kam... Filova një vit përpara me bë video këshu në social media. Pa. Për qef, sepse kam më pëlqen. Edhe, po e kam bë... Ke bërë disa, ke bërë shumë. Edhe, pastaj nuk e di, këtë video e kam shkruar, jam një francez, franceze, kam ardhur në Shqipëri, një vit përpara. Edhe... Aty plasi. Ishte shumë sukses. Aty u bë virale. Kur thënë që jam një franceze ardhur në Shqipëri. Të kanë shkruar shumë për intervista? Edhe një... E një media tjetër, ha? Por ti erdhe tek ne. Po, ju jeni the first. Ne jemi të parët. Në bëhet qefi. Falenderojmë shumë. Ke kushurin të tjerë këtu? Po, po, kam. Pa fundë, del me ata? Po, po, po. Po, normal. Qërë të mungon ty nga Parisi? Nga Parisi, familja. Familja? Po, normal. Ata nuk e kanë menduar që të kthehen? No. Pse? Edhe shoqe, kështu. Edhe shoqe. Sepse këtu, oke, tani njof njerëz. Po, shumë bugur. Por në Francë kam... Mishte vjetër. Por my friends, e këtu jam pak... Mëre, keqë që pak më të rrë. Tu le zami. Po, tu le zami, bravo. Êshtë këlle në Francë, mamin, babin, ke vla motër? Kam dy vleze, edhe një motër. Ile, atje, u mërzitën ata që e rrëdhe këtuti? Po pak, normal, edhe mua shumë, por vinë me shpesht tani që jam këtu. Vinë në Shqipëri me shpesht. Por, ju të këthehen, asë njëri? No, no, no.